ftoi të parim për të marrë fjalën bartësin e listës së deputetëve të kësaj zone, zotri Artan Grubin. Gjithë! Sadullah Duraku më tha, mos bërtit u që kë, tha. S'kom nevoj unë me bërtit më u që kë, gjdo shqiptar është u që kë. U që kë! U që kë! A për në dëgjoni? Zoti kryetar, të nderuar drejtues të Bashkimit Demokratik për Integrim, në degën e Çairit dhe në nivel republikan. Ky që po shikni sonte është Çairi im. Është Çairi i BDI-s. Është Çairi i vërtetit, çlirimtarit, fitimtarit, vendimtarit Ali Ahmeti. Çairi është themeli dhe qendresa e Bashkimit Demokratik për Integrim. Çairi është votra e BDI-s. Çairi është krenaria e BDI-s. Çairi është projekti më kombëtar i Ali Ahmetit. Dhe ky çair, krenaria e BDI-s dhe Ali Ahmetit, nuk duron milingona politike. Ky çair, krenar, ky çair i imi, nuk duron improvizues politik dhe pishpirika në shërbim të partive politike maqedonase dhe rrymave antishqiptare. Ky çair i takon vetëm rilindasit të fundit të kokëve tona, Ali Ahmeti! Zoti kryetar, sintagma emblematike e kokës rilindjes Abdyl Frashëri në përmbyllje të punimeve të lidhjes shqiptare të Prizrenit në 1878, ishte fara unë bëllë. Dhe kjo përshkruan më së miri veprën e Ali Ahmetit për shkupin shqiptar dhe për çairin kombëtar. Ali Ahmeti e bëri shqiptarin e shkupit të rëndësishëm, fitimtar dhe vendimtar, duke ia mundësuar që ta merë shtetin në dorën e vetë, duke mundësuar mira punësime, qindra pozita udhëhetëse, duke mundësuar gjuhën shqipet barabartë dhe zyrtare, duke mundësuar flamurin kombëtar, shtatore kombëtare, punësime, gasifikim, zonat lira ekonomike, zhvillim ekonomik, mirëqenje shoqërore. Të nderuar, duke pasur parasysh rrugën që e kemi ecur bashkë, dhe themelet e shtëpisë që kemi ndërtuar bashkë, është në duar tona që me 11 vjetor të votojmë për të vazhduar rrugën tonë të përbashkët drejt ardhmës së sigurt, në stabilitet dhe paqe, mirëqenje dhe zhvillim ekonomik. Me çmim edhe të humbjes së BDI-s, kryetari Ahmeti i ftoi këto partishkat e vogla shqiptare që të bashkohen, por ato u bën pike 5 e copë e copë. Pasi që edhe akoma pa e marë legitimitetin e popullit, e futën urrejtjen dhe përçarjen dhe shqiptarët. Shqiptarët me 11 vjetor kanë vetëm një zgjedhje të vetme të bashkohen rreth Ali Ahmetit dhe Bashkimit Demokratik për Integrim, duke rrethuar numrin 3. Bura e gra, vajza dhe djemë, 11 vjetori është vullneti juaj për bashkim kundër përçarjes. 11 vjetori është vote juaja për më shumë punësime, vot për familjen tuaj dhe për të ardhmën e fëmijëve tuaj. 11 vjetori është vot që fitimtarët i bëjmë vendimtar dhe bashkë ta përmbyllim atë që e nisi Ali Ahmeti në vitin 2001. Prandaj, të nderuar vëllezër dhe motra, çairi është me BDI-n sepse BDI-ja është UÇK. Çairi është me Ali Ahmetin sepse Ali Ahmeti është Femi Ladros, është Abdyl Frashër, është Hasan Prishtin. Çairi
të qof fali nderuar kryetar, është yti dhe t'ka djal. Të nderuara motra, të nderuar vëllezër, të nderuar bashkëmendimtar, dielli do të lind edhe një ditë pas zgjedhjeve, me 12 dhjetor, por do varet nga se cili prej jush, do varet nga se cili prej nesh, a do të lind ai diell në perëndim, apo në lindje. Ju faleminderit, rofshi e qofshi, sa të jetë Shqiptaria.